Rezerva Federale i mbajti të qëndrueshme normat e interesit si pas një vendimit të publikuar së fundmi, dërsa të rgoj gjithashtu se ende pret një rritje më shumë për para fundit të vitit dhe më pak ullje se sa ishte synuar më para vitin arshëm. Kjo rritje për fundimtare nëse do të realizohi, do të bënde për këtë cikl si pas parashikimeve që banka qëndrore publikoj në fund të mbledhe së saj dy ditore nëse rezerva federale vazhdon me lëvizjen. Ajo do të kryoj një dyzin të plotë rritje që nga fillimi shtrëngimit të politikave monetare në mars 2022. Tregjet nuk prisni nësë një lëvizjen në këtë takim, gjë që mbajti normën e interesit në një interval të synuar me dis 5.25 dheri 5.5%, më i larti në rreth 22 vite. Norma regulonat e që bankat i ngarkojnë njëra tjetërës për u adhënje një ditore, por gjithashtu derdhet në shumë forma të borgjet konsumator, ndërsa nuk pritë një rritje, kishte pasigurit të konsiderueshme se deri ku do të shkonte Komiteti Federali e tregu të hapur për vendosin e normave. Duke gjukuar nga dokumentet e publikuara pak orë më parë, vëmendja u përqendrua ndaj politikës më kufizuese dhe një qasje më të gjatë në kohë ndaj normave të interesit. Kreu i Rezervës Federale Jerome Powell u shpreh se do të vazhdohet të përcaktohet masa forcimit të politikave shtesë me shumë kujdes to promote maximum employment and stable prices for the American people. Megjithatë, ai shtoi se Banka Qendrore do të donte të, të shihte më shumë përparim në luftën e saj kundër inflacionit, sipas të duhen prova bindëse se është arritur niveli i duhur. Projeksionet e publikuara në skemën e pikave të rezervës federale treguan mundësinë e një rritje më shumë këtë vit, pastaj dy shkurtime në 2024-ën, dy më pak se u treguan gjatë përditësimit të fundit në qershor. Kjo do të vendosë normën e fondeve rreth 5.1%.